Mirë se o gjetëm Jakub Krasnici, kryetar i kuvendit të Kosovës. Gja mërë ka lepëmë, haqë ta. Akum të fërë, akum ta. Va. Nuk me hepi dore. Po më si asë gjatë dore se këta kanë tjera adete, Jakub. Po që apo diu, da shumë ka du beqë. Hajde, unë në hëpë, hëpë në barë. Interesant, hëtë zëti, hajde po. Unë në hëpë. Këfë mirë. Bonë të kajë. Jakub, më së mle vetë, Jakub. Që Jakub, edhe dhe emri për të habiti pejtë utët. Shumë bukur. Ta tash në qojnë, ku e kanë fi si maj vjetër gjështë të në gjungëll. Ku shkojnë tash në? Na shkojnë të... Te fi si... Te fi si maj vjetër shkojnë. Ka zaj me të majtën. Dhe e vesën. Vajnja! Shumë pëdohet një interesant, si në zërdani firma pëdohet. A din cili lumë është kërë, Jakub? Qysh me së pënartin, zëti hajre bo. Allah ndërtoni, për këta e kanë kurën si qizme. Na jemi tash në lumë i mirë. Po më kjeshtë të pëdohet si Tarzani. Vajnja! Vajnja! Pëdohet një si Tarzani. Tarzani. A i këmën lëpë të ma. Për i dalë që për duke një shumë i, në që për dhe. A i marri me shëta. Kosova, UÇK. Parlament, Kosova. Kënë të kallë ka më të? Budur këtë, ata? O ja, po pledje, më se i falë shumë se për më shtemi për këty. E, lakë në të pakë, për këtë këtë ma nga. A, ka të zëj bre, ka të... Pele, pele, futbol, pele. A, langëllë ka më gjatë, ka shkosh futbolin aji, qatë golin e ka hapë, Maradona, pele, këta një për shumë. Shën këllë, shën këllë. E, që po të? Ta është televizor nuk ka në jaku, po qka po të pele, Maradona, po këta si njohi. Kjo është risi maj vjetër në gjungëllë, risi maj vjetër a moja në Republikë Bete. Aja, Për që shkjeni koma, Jakub Krasnicit, njëshit, midzi, fizi, isha pre. Isha pre. Tu, ka dhe kokosa, më në shme pa. Pja një jeren, e banone, a ka këtjo? Qësha? A që apon gjeshët? Pa. Zava du? Urna? Ka më du të su? A me t'u do? Po thët me vazhdu drejt. A i që t'u mas të jem këp i libe, gëllë atë që janë ta të prejnë, pa shas zotin në në nije, jëmë listët, se ati qysh. Nuk e këtu Evropë, që në mësuna me gjipa, me e gjosa, e kështesa, e kështë. Ja, kupt, kam thonë që këtu është fisi maj vjetër në gjungëllë. 800 banor janë është gjaku maj pasër në gjungëllë. Po që ta ta prejnë krytë. Hold on.
Ali, geç. Sağ ol, Duku, hadi. Ne yapacağım? Hocam. Hocam orada. Hadi bak daha. Harcayalım, ben kalkmıyor. Ha, konuşuyor bu da. Bezzet tatlı oluyor. Ya bu kersliği için küvete var, ipalanmayı tutması olur. Hocam ona, bir daha. Hadi bu da, bu da. Hadi, neyse gelin al. Bilmiyorsa ciyata, o tanzar. Neyse, Allah kudu. Ma, ma. Hadi buraya, buna, buna, buna. Allah kudu. Se jam mërë dhe i që jetar tërzan, jo, jo, jo. Se më kërë në spëtë jetë dhe që shmo pasha zëdin me gjithë era për i vjen masakër. Jakub Qaki, se ton rrugën më ke bo nërvës, Qaki. Nuk kam ferë se këto ka me ndoni masakër, ku pe di unë këm ke pru i me gjithë. Ky jenë gjungël, ky është fisi Fugju, është republikë shumë e njohë në OKB. Edhe ky shtet me na njoft është shumë e rëndësi. A ti ndash mës hajde me mu shko me mver hoqën e me hashim thashin. Po nuk kanë regull që kjo fuqë muqë se kur të arrasin nga thikën bëjnë muqë e guqë të sakatoj. Jo, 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 jo. Ku pe diun mjë besu këtyne, të shakon e vrë. Apo dhe mja plecu dëshirën hashim thashin mu këzua të hap hap. Ja ku pje shkoj dikon muqë fuqë. Jo, po se jakoj në anë me që se i ndrum 3-4 anije, 2 aeroplana. Për martu, mos. Mal ke kërke shku në për lumin nil deri në Amazon. Pasha zote, vesh presha kur del goja kërkodile, dhe ashtu më hakrejt e adresi ty e mu, po mo më të pregjet. Mu ka njere që din me fol me gjuhë evropiane, diplomatike. Po? Kisha fol pak më ndryshe, me fol me gaji mugje, me thika, cakiza, këta kumi besoj. Jakob, si jakoj në onë në dhe. One këtu ko mord me lidhjet e mija, mu ka quni miki jem, kupton? I shala pështoj me ftyr, e i shala vesh. Bujumina, bujikida, bujia, hada, hada. Agale përdo. Agale. Po thot, rrini qëtë, mos keni gojle se tash vjen aj, vjen kryesori këti visit, apo përdo. Që më shpoj dohet kjo, po kjo, as kjo gjarë të skroja hanë kjo, ta bu brejë të hojnë, po kjo kur ta fushi gjithë. Mal ta jam vegetarian. O, la katina, la hojnë gjeqi. Kjo është kryesori. A kjo është mirë dita, për gjeldën. Mosë ngot, Jakob. A që shdo të mi folë? Folë, të fo. Mirë dita, kryetar i parlamentit të Kosovës, Jakub Krasniqi. Nuk ma dha dorën. Dhe qëtë. Qenë këta gishta? Është traditë të tyre. Bone edhe të të njëjtë në gjatë. Faleminderit shumë, që me bata shumë. Bone të njëjtë në gjatë si kur kë. A, bebe gjetë, edhe ti, a, bebe gjetë. Ori grado shoto. Ullën e këta. Bebe gjetë, ullën e veshë. Se kom pri që bënë edhe pëllë e dansë. Ajë pa mjë, pa, pa. Ori ka të harim horri të fadi? O të të përshka kemi harë? Tregoj shumë qartë përshka t'i kikta dhe shokë, se pes tregoj që mi harë se ka nevoj Kosova për një jetë rejat pavarësis, gjithashtu të kemi lëbu edhe në shtetit aziatike, tregoja kompletë dhe mës të zgazëm se nuk po ma mërë me nga se kena me kalu mirë. O të këllu të këto, Kosovo, në këllë të këpëna, në të rrugë vatë pa, o të të vi, o të të vahë. I thash që shteti jonë i ri Kosovës ka nevoj me na njoth fisi i tyne Fugju. Edhe tregoj të e pas parasysh, zotri Mugju, që Kosova mënet mjë ndimu nësi ju e pranën e si shtet, ka nevoj mjë pru edhe veshën batje, edhe petarda, edhe më perën një këtë kazi që kemë dhehje, kemë i tregoj e që me mi ju është pak. Lekë të të po, duke të pak, duke të këtëmo, dhe të të respohu. Bashkëpunim me dy shtjeteve dhe dy kombeve. O, farika, është imë dila këtë këmë përnira. Ishka nana, la Fugju. Kosova? Po, Kosova, tu Kosovës, unë jam kretari parlamentit, e kam e dhe shok, hashimin, e këta nuk i nje. Rap, rap, tap, fëknak. O kiri kja fashet ura. E kjo? Raki. Raki. Jakub po na pranojnë, tje. Pash zotin. Pash sa zotin, tje. Oj, shala për hajr e mekzime.
qita ta djeshëm ke befasu. Normal. Ku me ta këtyr për të mirë me ditë pështine. A ta si ka me në njohës? Si shoda shkuj me këtyr. Ta në këtë rrugë e kena pa për me në njohës këtë fesë fugjo. Pe në nëshkru ju në nëshkru. Ta ki fu. Qa... Po thët jep në nëshkrim. Faleminderit shumë, zot i rujt, ishalla juve, fëmijët e femnat krejt. Po ti? Qa po thët, Bexhet? Po thët për shëndetjen prap, shetë falenderimi. E abre, Bexhet, po pak. Po. Maje, Maje Jakob, Maje. Ah, moje, moje, sa unë ta butin. Hallelia, dala, urdu, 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 Edhe le të dinë edhe gazetarë që na jemi shkaktarë që Fuji na ka mbrojt, na ka njoft neve si shtet. Faleminderit shumë. Fisi Fuji është një ndërpisët më të vjetra në gjithë gjunglën. Është gjakit. Që po thuj si e mund mi la durët, po është zëtëm, po si e mund na. Të gëjë që kemi hangër se këta hojnë skraja, hojnë thuj që kemi hangër, po vegjet, unë e nuk hojnë shim tyre, vegjet. A që vegjit kupi? Urna. Urna? Po shora arreti? Fishti ke ranave? Fisi tyret, po thot e kanë një zakon. Po... Ola, ola, vrika, para, para! Gru, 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 gru! Po thot e kanë një cërmërin e ujtë në zëjët, që e vlon ujtë, gru, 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 gru. Po... Ola, vatë ujtë, dhe vatë ti! Kurse... respekti dyhët... Po, paliminderit. Gugji, mugji! Qysh? Respekti dytë nuk për një di asonë këto gugji mugji që atëm. Qëre, mësë kësha thonë me pranu ujtë valë, se këta e ka një ceremoni që ka hongër edhe Bosna, edhe Kroacia, mas ujtë valë qëtin nga gji gugji. Une për thonë mësë prana, se une nuk e pranaj. Edhe une e pëshuri me pavarësi, me krejt, edhe edhe hje ke kështet për pihardës, se kjo është e rezikshme, kjo është kanë paketë. Ka që guzhi ujtë valë, mëse prana asë mëne. Jakob ka dalë në musë ngotë, a te bajnë vetëm ujtë e nëzejtë, se nuk është kur gjo. Aja, vëllo, vëllo, guzhi, guzhi, vëllo, gjia, vëllo. Vesh pak, që ka ndodhë mas ujtë gurdo, gurdo, a të pretë ga që guzhi? Ka që guzhi. Nuk të shatho, mërë vesh me të jetja, 15.000, dhe shabë mërë vesh, se unë e në pranaj. E pish pak që tash kjo mundet mu bo nervoz nëse na ndja këthejmë respektin. Bezet, nëse ta mërë me një aty me pranu ga gjigugju i t'valë, urnë, une jo. Une nuk më i faliminjesht, po une nuk... Po ti nuk mundesh me thonë ashtu se nëse dëmë kjo dhe këta dhe me zërë qëtin këtu në nujnë zetë, jako po ka dollet mirë në vesh me to. Nuk ka ferë, nuk ka ferë. Ndash me pranu me zërë pa zërë, une... Vesh, nuk t'jesh nuk është avë nëherë ki punë me muet. Jo, se vesh pak se mu a i miku jem pas ka harru me ma tregu që të që e pas kanë këtë atër. E miku në tënë baje të ashti gaji gugjin, une jo, asë nuk i t'vojnë, asë gaji gugjin. Harika! Harika! Afrema! Gordo, gordo! Vahirina! Vahirina! Gugji, gugji! Gaji gugji! E, pe marrë tash me t'mi në shta bolë në shime. Jepja, jepja diska. Sa mi a dhonë. Jepja sa dushtë e talitmin në Kosovë, jepja sa dushtë i ka zeta shimi. 10 milion. Shken, sa të bënë shken? Shken. 20 milion. Dhe për ty për jepë 10 milion. E talitmi, së është problem. Vec shkojnë e me fëtyrë. A ki ka, ka që kushi? No. Kullu, kullu? No, 20 milion. Mani, mani. 20 milion. Ma mirë, ma rahat, ka që kushi, tjetër kush. Ma mirë. I kam edhe shokën e tjenë Kosovë, i bi, jenë do politikanë e qëtu, jo e eftu i ga gjigushin edhe i na pranojnë të vinë edhe këta fisën. O, o, në respekt! Në respekt, me shi. Apo të të respekt. Po t'ja dore, po t'ja dore. O, higo! Qërë e përshem, në thëmë. Po t'ja shpejt që. Unë e bara. Allah! Respekt! Respekt. A, ta një akop të shka për respekt? Jo, asë gjo, faliminjerët, vesë po shkojmë sa ma shpeqës dhe mundër.
Faleminderit shumë. Hajde. La u kime lekna ua! Hore gira, hoj, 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 ho